Policia Bashkiake e Durrësit ka nisur aksionin për lirimin e hapësirave të përcaktuara për plazhe publike për gjatë gjithë zonës bregdetare. Aktualisht që me fillimin e sezonit veror, Bashkia e Qytetit duke rritur një raport të sankcionuar dhe me vendim të Këshillit Bashkiak, u ka dhënë në përdorim subjekteve private një pjesë të plazhit, e cila në total nuk duhet të kalojë 80% të bregdetit. Pjesa tjetër parashikohet të lihet e lirë për të përdorur si plazh publik, por ajo që ndodh në realitet është se subjektet private shpesh zënë dhe hapësira të lëna për plazhin publik. Për këtë arsye ka nisur dhe ky aksion, i cili filloi pranë kanalit në hyrje të shkëmbit Kavajës dhe pritet të vazhdojë deri në kufi me plazhin e Golemit. Nga ana tjetër, aksioni ka për qëllim edhe disiplinimin e subjekteve private, duke verifikuar nëse ato i kanë shlyer apo jo detyrimet që përcakton legjislacioni tatimor. Drejtori i policisë bashkiake të Durrësit, Vasip Çopa, shpreh se çdo subjekt që operon me plazhet private duhet të ndërgjegjësohet dhe të paguajë detyrimet, pasi në të kundërt do të sekuestrohen çadrat dhe zhezlongjet. Qëllimi i aksionit është lirimi i plazheve publike, formalizimi i atyre që nuk kanë bërë pagesa dhe nuk janë të pajisur me leje në bazë të ligjit. Ne sot jemi në fillim të aksionit, deri tani nuk ka pasur probleme, sensibilizimi i subjekteve është i mirë, janë sensibilizuar dhe ka marrë njoftim ditë më përpara që aksioni i policisë bashkiake do tjetë bashkë me drejtorinë e taksave vendore për të sjellë disiplinimin e të gjithë subjekteve që ushtrojnë aktivitetin e tyre në plazhe, jo vetëm tek shkëmbi i Kavajës, por edhe në plazhin e Madh, edhe në plazhin tek Gjiri i Lalzit, që mbulohen nga bashkia Durrës. Aksioni është duke u zhvilluar në bashkëpunim me punonjës e drejtorisë taksave në bashkinë e Durrësit, të cilët kanë evidentuar dhe emrat e subjekteve që nuk kanë paguar detyrimet.